Konsullata e parë britanike në Jeruzalem u hap në vitin 1838. Detyra e saj përfshinte inkurajimin jo zyrtar të hebrejve për të ardhur në Palestinë, duke premtuar mbrojtje dhe në disa raste, duke përpjekur që t'i konvertonte ata në të krishterë. Më i njohuri i konsujve të parë ishte James Finn. Karakteri dhe qasja e tij e drejtë për drejtë e bën të pamundur që ta fshihte implikimin e tij nga palestinezët vendas. Ai shkruan të haptas dhe ndoshta ishte i vetmi që veproi kështu, për lidhjen që ekzistonte mes rikthimit të hebrejve në Palestinë dhe zhvendosjes së palestinezëve si rezultat i këtij veprimi. Kjo lidhje do të ishte në zemër të projektit kolonial dhe kolonizues sionist në shekullin tjetër. Fini qëndroi në Jerusalem mes viteve 1845-1863. Ai është lavdruar nga historianët e mëvonshëm izraelit për ndihmën që i u dha hebrejve për të ngulitur në adheun e tyre stërgjyshor, dhe kujtimet e tij janë përkthyer në hebraisht. Ai nuk është vetëm figurë historike që shfaqet në panteonin e një kombi dhe në galerinë e maskarenjve të kombit tjetër. Fini e urrente Islamin në tërsi dhe parinë e Jerusalemit në veçanti. Ai nuk mësoi kurrë të fliste arabisht dhe komunikonte nëpërmjet një përkthyesi, gjë që nuk bëri asgjë për të zbutur marrëdhëniet e tij me popullsinë vendase palestineze. Fini u ndihmua nga përurimi i peshkopatës anglikane në Jerusalem në vitin 1841, e kryesuar nga Michael Solomon Alexander, një hebrej konvertuar, dhe përurimi i Kishës së Krishtit, kishe e parë anglikane, pranë portës së Jafës në Jerusalem në vitin 1843. Ndonse këto institucione më vonë zhvilluan një afërsi të fuqishme me drejtën palestineze të vetëvendosjes, në atë kohë ato mbështeten aspiratat proto-sioniste të Finit. Fini punoi me më shumë zell se sa çdo europian tjetër për të ngritur një pranim të përhershme perëndimore në Jerusalem, duke organizuar blerjen e tokave dhe pronave të patundshme për misionar, interesa tregtare dhe institucione qeveritare. Një fill i rëndësishëm që lidh këto sythe të hershme sioniste të krishtera, kryesisht britanike, me sionizmin, ishte lëvizja gjermane e tempullarëve të devotshëm, të njohur më vonë si tempullarët, aktive në Palestinë nga vitet 1860 deri në shpërthimin e luftës së parë botërore. Kjo lëvizje doli nga lëvizja luterane në Gjermani, që u përhap kudo në botë, duke përfshirë Amerikën e Veriut, ku ndikimi i saj në fazën e hershme të kolonizimit ndihet edhe sot e kësaj dite. Interesi i saj për Palestinën evoluoi rreth viteve 1860. Dy klerik gjerman, Christoph Hoffmann dhe Georg David Hardegg, themeluan në vitin 1861 shoqërinë e Tempullit. Ata kishin lidhje të forta me lëvizjen e të devotshmeve të Württembergut, Gjermani, por zhvilluan idetë e tyre se si mund të avanconin versionin e tyre të krishterimit. Për ta, rindërtimi një tempulli hebrej në Jerusalem ishte një hap thelbësor në planin hynor për shlyerjen dhe faljen e mëkateve. Që është më rëndësishme, ata ishin të bindur se nëse vetë ata do të ngulitheshin në Palestinë, kjo gjë do të shkaktonte ardhjen e dytë të Mesijës. Ndonse jo çdo kush në kisha dhe organizatat e tyre kombëtare e mirë priti mënyrën e tyre të përkthimit të devocionit përmes kolonizimit të Palestinës, antarë të lartë të oborrit mbretëror të Prusisë dhe disa teolog anglikan në Britani e mbështetën me entuziazëm dogmën e tyre. Ndërkohë që lëvizja e tempullit fitonte rëndësi, ajo filloi të përndiqej nga shumica e kishave të mëdha në Gjermani. Por ata i lëvizën idetë e tyre në një skenë më praktike dhe u ngulitën në Palestinë, duke luftuar gjatë rrugës me njëri tjetrin, si dhe duke shtuar antarë të ri. Tempullarët qëndruan në Palestinë nën mandatin britanik deri në vitin 1948, kur u dëbuan me shkelma nga shteti i ri hebre. Kolonitë e tempullarëve dhe metodat e tyre të kolonizimit u imituan nga sionistët e parë. Ndërsa historiani gjerman Alexander Scholk i përshkruan të përpjekjet kolonizuese të tempullarëve si kryqëzata e heshtur, kolonitë para sioniste të ngritura nga viti 1882 e në vazhdim nuk ishin as pak të heshtura. Në kohën kur tempullarët u ngulitën në Palestinë, sionizmi tashmë ishte bërë një lëvizje spikatur politike në Europë. Shkurtimisht, sionizmi ishte një lëvizje që deklaronte se problemet e hebrejve të Europës do zgjidheshin nga kolonizimi i Palestinës dhe krijimi një shteti hebrej atje. Këto ide mbin në vitet 1860 në disa vendet e Europës të frymëzuar nga iluminizmi, pranvera e kombeve e vitit 1848 dhe më pas nga socializmi. Sionizmi u shëndrua nga një lëvizje intelektuale dhe kulturore në një projekt politik nëpërmjet vizioneve të Theodor Herzlit,
në përgjigje të një vale të përndjekjeve anti-hebreje në Rusi. Në fund viteve 1870 dhe fillimin e viteve 1880, si dhe shfaqjes së nacionalizmit antisemit në Europën perëndimore, posaçërisht në Francë dhe Gjermani. Përmes përpjekjeve të Herzlit dhe udhëheqësve të tjerë hebrej që mendonin si ai, sionizmi u bë një lëvizje ndërkombëtarisht e njohur. Në fillim të pavarur, një grup hebrejsh lindor zhvilluan nocione të ngjashme për zgjidhjen e çështjes hebraike në Europë dhe nuk pritën për njohje ndërkombëtare. Ato filluan të ngulitën në Palestinë në vitin 1882, pasi përgatitën terrenin, duke punuar së bashku në vendet e tyre të qëndrimit. Në jargonin sionist, ata quhen Alia e Parë, vala e para e emigrimit sionist që zgjati deri në vitin 1904. Vala e dytë, 1905-1914, ishte ndryshme, sepse përbëj kryesisht nga komunistë dhe socialistë të pashpresë, të cilët e shihnin sionizmin jo vetëm si një zgjidhje për problemin e hebre, por edhe si një mjet për përhapjen e komunizmit dhe socializmit nëpërmjet ngulimeve kolektive në Palestinë. Në të dyja valet, shumica preferonte që të ngulitej nëpër qytetet palestineze, me vetëm një numër të vogël që u përpoqën të kultivonin tokën e blerë nga palestinezët dhe çiftligarët arab, duke u mbështetur fillimisht tek industrialistët hebrejë në Europë, para se të kërkonin një ekzistencë më të pavarur ekonomike. Ndërsa lidhja sioniste me Gjermaninë doli pa shumë vlerë, ajo me Britaninë u bë vendimtare. Në fakt, lëvizja sioniste kishte nevojë për mbështetje të fuqishme, sepse populli i Palestinës filloi ta kuptonte se kjo formë emigrimi nuk do të sillte asnjë të mirë për të ardhmen e tyre në vend. Udhëhecit vendas e ndjen se kjo gjë do të kishte një ndikim shumë negativ mbi shoqërinë e tyre. Një figurë e tillë ishte myftyu i Jerusalemit, Tahir el-Husaini, i cili e lidhi migrimin hebre në Jerusalem me një sfidë europiane që i bëhej shejtërisë muslimane të qytetit. Disa prej Parisë së tij e kishin pikasur se ishte ideja e James Finnit që ta lidhte ardhjen e hebrejve me rikthimin e lavdisë kryqëtare. Ndaj nuk duhet të habitemi që myftyu udhëhoqi kundërshtimin ndaj këtij emigrimi, duke vendosur theksin mbi nevojën për të ndaluar shitjen e tokës për projekte të tilla. Ajo kuptonte që zotrimi i tokës përliqte pretendimet e pronësisë, ndërsa emigrimi pa ngulim mund të konceptohej si një pelegrinazh kalimtar. Kështu, në shumë mënyra, impulsi strategjik perandorak i Britanisë për të përdorur kthimin e hebrejve në Palestinë si një mjet të thellimit të përfshirjes së Londrës në tokën e shenjtë, përkoi me shfaqjen e vizioneve të reja kulturore dhe intelektuale të sionizmit në Europë. Ndaj, si për të krishterët, ashtu edhe për hebrejt, kolonizimi i Palestinës shihej si një veprim kthimi dhe shlyerje. Koincidenca e të dy impulseve prodhoi një aleancë të fuqishme që shndroi idenë antisemite dhe mijëvjeçare të transferimit të hebrejve nga Europa në Palestinë në një projekt të vërtet kolonizimi në kurrist të popullsisë vendase të Palestinës. Kjo aleancë u shfaq hapur me shpallën e deklaratës së Balfurit më 2 nëntor 1917, një letër që sekretari i jashtëm britanik i drejtoi bashkësisë anglo-hebreje, në cilën në fakt premtonte mbështetje të plotë për krimin e një atdheu hebrej në Palestinë. Ekzistonte gjithashtu një përzierje milenarianizmi dhe islamofobie. David Lloyd George, kryeministri i asaj kohe dhe një i krishterit të devotshëm, përkrahte rikthimin e hebrejve mbi baza fetare dhe nga ana strategjike, ai dhe kolegët e tij preferonin më mirë një koloni hebraike se sa një muslimane, si që i konsideronin palestinezet në tokën e shenjtë. Në vitin 1939, u zbulua një analizë gjithë përfshirëse, por që kishte humbur për shumë vjetë, për para se të rishfaqe në vitin 2013. Kjo është vepra e gazetarit britanik Jeffries, Palestina Realiteti, në cilën shpjegohet se çfarë fshihet pas deklaratës së Balfurit. Ajo zbulon, nëpërmjet lidhjeve personale të Jeffriesit dhe aksesit të tij në një sër dokumentesh tashmë të zhdukur, se kush në admiraliatin, ushtrin dhe qeverin britanike po punonte për deklaratën dhe përse. Del që të krishterët sionist në këtë histori ishin shumë entuziast se sa vetë sionistët në lidhe me idenë sponsorizimit britanik të procesit kolonizimit Palestinës. Përfundimi i gjitha ulumtimeve të kryera deri tani në lidhe me deklaratën është se vendimarrës të shumë në Britani e shihnin idenë një atdheu hebrej në Palestinë si në pajtim të plot me interesat strategjike britanike në atë rajon. Sapo Britania pushtoi Palestinën, kjo aleancë ju lejoi hebrejve që të ndërtonin infrastrukturën për një shtet hebre nën kujdesin britanik dhe nën mbrojtjen e bajonetave të qeverisë së Madrisë së tij. Pushtimi ushtarak që pasoi i solli të trija proceset e ndara,
shfaqjen e sionizmit, milenarianizmin protestant dhe imperializmin britanik në brigjet palestinese si një bashkimi fuqishëm ideologjish që e shkatruan vendin dhe popullin e ti në 30 vitet në vazhdim. Ka prej atyre që do të donin pyesnin nëse hebrejt që ungulitën pas vitit 1918 në Palestinë si sionist ishin me të vërtet pasarësit e hebrejve që ishin të buar nga Roma 2000 vjet më parë. Kjo filloi me dyshimet e para popullore të hedhura nga Arthur Koestler, i cili i shkroi Fisi i 13, në cilin hithte teorinë se kolonët hebrejnë rridhnin nga Hazarët, një komp turk nga Kaukazi që u konvertua në judaizëm në shekullin e 8 dhe që më vonë u detyrua të zhvendosej drejt perëndimit. Shkencëtarët izraelitë janë munduar që atëherë që të provojnë se ka një lidhje gjenetike mes hebrejve të Palestinës Romake dhe atyre të Izraelit të sotëm. Sidoqoftë, debati vazhdon edhe sot. Analiza më serioze që vijnë nga studiues biblik që nuk janë ndikuar nga sionizmi, si Keith Whitlam, Thomas Thompson dhe studiuesi izraelit Israel Finkelstein, e hedhin poshtë që të gjithë Biblën si një rrëfim faktik me ndonjë farënsie. Hedhja poshtë më e fundit dhe më e përditësuar e kësaj ideje erdhi nga dy librat e Shlomo Sandit, Shpikje e popullit hebre dhe Shpikje e tokës e Izraelit. Historiani hebre Ilan Pape thotë se në rastin e veçantë të pretendimeve të sionizmit të shekullit 19, nuk është saktësia historike atyre pretendimeve që na intereson. Ajo që na intereson nuk është nëse hebrejt e sotëm në Izrael janë pasardhësit e vërtet të atyre që jetonin në periudhën romake, por këmbgulja e shtetit të Izraelit, se ai përfaqëson të gjithë hebrejt në botë dhe se çdo gjë që ai bën, e bën për të mirën e tyre dhe në emër të tyre. Deri në vitin 1967, ky pretendim ishte shumë i dobishëm për shtetin Izraelit. Hebrejt kudo në botë, në veçanti në Shtetet e Bashkuara, u bën mbështetësit e tij kryesor saherë që politikat e tij viheshin në diskutim. Në shumë raste, kjo ndodh akoma edhe sot në Shtetet e Bashkuara. Sionizmi në Zanafil ishte një mendim i pakicës në mesin e hebrejve. Për të dëshmuar se hebrejt ishin një komb që i përkiste Palestinës, ndaj duheshin ndihmuar për të rikthyer, atyre ju duhet të mbështeteshin tek zyrtarët britanik dhe më pas në fuqinë ushtarake. Hebrejt dhe bota, dukej se nuk ishin bindur se hebrejt ishin një popull patok. Shaftesbury, Fini, Balfouri dhe Lloyd George e pëlqyen idenë, sepse ajo ndihmonte Britaninë të vendoste këmbët në Palestinë. Kjo bë e parënsishme, pasi Britanikët e morën me forcë Palestinën dhe ju desh të vendosnin nga një piknisje e re, nëse toka ishte hebraike apo palestineze, një pyetjeje që nuk mund të jepen përgjigjen e duhur, ndaj u alan të tjerve të vendosin pas 30 vitesh sundimi i zhgënjyes.